Kryesisë e legislatorit së katër, e cila parashihet në rregullore të punës së kuranit në zemën e kushtetutën e Republikës së Kosovës, pra një e kryu një obligim kushtetus dhe gjithë njërë si pas rregullore së punës së kuranit, njënja konstituimi e kuranit është caktuar nga presidenti a shtetit për 17 korek 2014, ne e bëmë në një mitës si pas përgjësis dhe kompetenca që kishe, në një ditës dhe të merim nga administrata dhe kështu në 17 korek një shkojmë në seancën kësullimit të kodane në një mitës nësë. Kështu të apropozoj kandidatin për kryetarë të kuvendit, të të kështu që? Qëri grupa në në shashë? Po, në kushtetut, në njënë gjatë të shtatë, pika një dhe dë, është për të saktuar qartë që grupi më nëmanë parlamentarë e propozon kërjetore. Njëni 7-10 i kushtetutës e një autoritetin dhe të drejten njërë pavarë të deputetit për të marrë vendimet e veta. Regula 20 ose njemi 20 e regulore se punë së kuratit përcaktor njërën se si formohen grupët dhe formimi grupëve duhet njëftohet kryetari për formimin e grupëve parlamentare. Njene këtë rast kemi grupën më të matë parlamentar, dheri me tani të konfirmuar me një nëshkrime nga vetë deputetet, që ka 27 deputet, dhe kjo konsiderohet grupi maj madhë parlamentar. Dhe ajo që duhet të thamë është kjo që gjithë pikat që janë përcaktuar për seancën e radhës janë marrë me konsensusin e gjithë atyre që ishin prezente. A pa dhe vjehët njëftuar kryetari kuvendit për krijimin e grupit parlamentar? Këtë rast, a duhet zgjedhët fillimisht kryetari, pas taj njëftuar taj? Deri në seancën, deri në zgjedhën e kryetarit, kryetari kuvendit të është kryetari legislatorës parlamentar. Të dërmejnë të agendës, vërda me qasë kështu ta kujtë e parë. Ne nuk e agenda vetë në ka qenë përgatitja e në seancës e radhës. Ne kemi dhënë arsytimet, si ka nërë, si ka nërhjet punët dheri me tani, dhe fund ne është dashtë vimë të përgatitja e ranit e ditës për seancën e radhës dhe ne e bëmë. Dhe e kemë bëhet paman është të si që ke. Dhe atë e bënë kretore të dhëndin me bashkëpërim në kryesin. Dhe Krasnici, si shpjegoni faktin që sekretari i kuvendit ka dërzuar listën e urseve të kryeministri të ashtë i cilje dhe parashiti paranesh? Shikoni, a i për kryesin edhe për mbjede në sëtëshme, a i dokument është dokument jo egzistuos. Se si kanë mujtë një para po administrata ulljen e kuvendit, ka mujtë të bëmë një bazën e rezultateve, por nuk ka qenë dhe tyre. Êshtë kjo mbledi që e mbajtë mësët, është organi përgjegjës për të pregaditur seancën e radhës dhe gjithë dokument tjetër që ka rjedhë, ka mund të rjedhë në njërë shëshërore, por për neve si kryetari kuvendit, si kryesi dhe si trup që ishëm i përbashkët, sot është një dokument jo eksistent. Falënderit shumë. Mirë pashëm, që dhe të mirë. Atëherë, pasëm po, ta është me qenë se vishë të vazhdojmë, a pasë këmë e pa përblasje si ku më ullë deputet në kuvendin e seancën konstituive, apo jo? Nga jo që pomë prej kryeministrit në largim sot në mbledhin e kryesis bashku me kryetarët e partive politike, po tentohet që të shkaktohet një konfuzion i panevajshëm, një konfuzion të cilë nuk mund të gjesh në dokumentet zyrtare të Republikës Kosovës, sepse si pas regulorës të kuvendit, por edhe si pas konstitutës të Republikës Kosovës,
kjo gjë është fare e qartë. Ajo që e kam konsiderim sidomos rregulloria e Kuvendit të Republikës Kosovës, ka të bëjë me faktin që forcat politike konsiderohen fort të grupeve parlamentare. Kjo është jeta parlamentare, kjo është jeta institucionale. Këtu në parlament kemi grupe parlamentare, kështu veprohet brenda parlamentit, nëpërmjet këtyre entiteteve. Dhe aty formulohet fare të qartë që pozicioni qendror në Kuvendin e Republikës Kosovës i takon grupit më të madh parlamentar. Kështu edhe u mor vendim. Vendimi është mirë që u mor me një konsensus të përgjithshëm në mungesë të vetme të Partisë Demokratike të Kosovës, e cila e çoi mbledhjen në mënyrë demonstrative, pasi kryeministri propozoi një dokument i cili për mendimin tonë si kryesi i Kuvendit të Kosovës është dokument ilegal, dhe kjo u shpjegua dhe mbledhjen të cilën e patëm. Dhe është për të të ardhur këtë se si kryeministri në largim tash, po mundohet të shfrytëzoj ato letrat e tij të fundit për të dhënë legitimitet të paqenë vetvetes dhe subjektit të tij politik, për të marrë vendin qendror në vendin e Republikës Kosovës, duke u shërbyer me dokumente të cilat janë ilegale dhe të cilat janë konstruktuar si pas qefeve partijake të partisë kryeministrit. Dhe kështu vendos pra që, po ashtu diskutuam ne që gjatë udhëheqjes ardhshme të mbledhjes konstitutive, e cila dihet që fillimisht bëhet prej deputetit më të vjetër në moshën e atij më të ri, që të mos kemi kurfar interpretimi i cili lë hapësirë për le të themi subjektivitet të atyre që u heqin mbledhje. Gjithë shka duhet të dihet skenari më herët, se kujt duhet të jepet mundësia e propozimit të kryetarit të ardhshëm të Kuvendit të Republikës Kosovës, sepse kjo është e qartë si pas dokumenteve me të cilat ne punojmë dhe me të cilat shërbejmë. Pra, ne po ashtu ju bëjmë thirrje edhe atyre që do të udhëheqin si deputet më të vjetër, seancën e ardhshme, që ta kemë parasysh këtë vendim të mbledhjes së sotme, që të mos kemi kurfar hapësirë për interpretime subjektive se kush do të jetë i propozuari. I propozuari do të vinë nga